Mirë Roma dhe mirë se vini në Kallëzoprime. Gjatë dimrit të fundit, energjia elektrike u kthy në top temë Kosovë. Në njërën anë u kthyen reduktimet e energjisë, e qeveria e Kosovës u detyru me i nda 100 milion euro për ta subvencionu importin e energjisë edhe për ta parandalu shpretimin e madhë të energjisë elektrike. Kur kriza energjetike e preku gjithë botën, shumë qytetare biznese kërkuan alternativa të furnizimit me energji elektrike. Një prej mundësive për ta zbut fakturën e energjisë elektrike është edhe vendosja e paneleve solare për vetë konsum. E mira e kësaj është që përveç e ullë çmimin e fakturës së rrymës, prodhimi i energjisë elektrike për konsum vetanak e ullë kërkesën për energji përkatësisht e mbron ambientin, sepse nuk ka nevoj me u djeg qaq shumë qymyr. E na e dim që djegja e qymyrit shkakton pasoja të mëdha në ambient edhe në shëndetin e qytetarve, sidomos të atyre që jetojnë në afërsi të termocentraleve që i bjen gati gjysma e Kosovës. Rrafshi i Kosovës afektohet shumë prej termocentraleve. Por, çfarë incentiva ofron Kosova për konsumatorët që dojnë me investu në prodhim të energjisë së ripërtrishme, solare? A janë këto incentiva konkuruse me vendet e rajonit? Cilat janë pengesat që kanë biznese që e bojnë instalimin e paneleve solare? Për me diskutu këto tema dhe të tjera, në studio kam ftu Besiona Qoraj, që është prej Departamentit të Energjisë në kuadër të Ministrisë së Ekonomisë. Afrim Ajvazin, që është drejtori i Departamentit Ligjor në ZRE. Ofërti Sabrit Tërnova, drejtori i Departamentit për kujdes ndaj konsumatorve në KEC. Dhe në studio është edhe Trim Tërnova, përfaqësues i Jaha Solarit, investitor privat. Ndërsa, në Zoom i kemi edhe dy ekspert, Daor Smiftori, ekspert i energjisë solare që punon projektin KES, Kosovo Energy Security, apo Siguria e Energjisë së Kosovës, që është projekti USAID-it, edhe Lulzim Sylla, përfaqësues i kompanisë Elen që mirën me instalimin e paneleve solare. Faleminderit gjithëve që jeni këtu, me nisë me ty Besion, sepse jeni si ministri në fund të hartimit të strategjisë së energjisë. Kogja do sy i kemi të gjithë na strategjinë e energjisë, a ka me mujtë me izgjedhë do probleme afat gjata që i kemi me energji në Kosovë, a muj me të pytë vetëm për anën e paneleve solare. Sa megavat në bazë që asaj, ka me qenë synimi i qeverisë Kosovës që munden me u prodhu nga konsumatorët që instalojnë panele solare për vetë konsum. Fillimisht jeta falënderit shumë për ftesën, ju përshëndes juve dhe emisionin, gjithashtu të gjithë shikuesit dhe kolegët këtu në studio. Si që cekë edhe ti, ne jemi në fund të draftimit të strategjisë së resë të energjisë, që është për periudhën 2022-2031. Kjo strategji ka në fokus dekarbonizimin e sektorit të energjisë. Një prej objektivave të veçanta është edhe promovimi i burimeve të ripërtrishme të energjisë. Në këtë kapitull, një rëndësi të veçantë jepet edhe konsumatorve vetë konsumues, do më thonë konsumatorve që shfrytëzojnë panelet solare për vetë konsum. Si pas të gjitha direktivave evropiane dhe obligimeve që rrjedhin nga traktati komunitetit e energjisë, si që dini vitin e kaluar, do më thonë fund vit, edhe ministria jonë, po ashtu edhe vendet antare traktatit, kanë marë obligime në kuadër të traktatit komunitetit energjisë për të bërë transpozimin e pakos së gjelbër, ku pjesës e cilës është edhe direktiva re e për burimet e ripërtrishme të energjisë. Gjithashtu në kuadër të kësaj është edhe një kapitull i veçantë që i kushtohet vetëm konsumatorve, do më thonë vetë konsumatorve për që prodhojnë energji nga burimet e ripërtrishme të energjisë. Andaj një pjesë e mirë do t'i kushtohet, do më thonë, edhe politikave të cilat ne si shtetë mendojmë t'i hartojmë për një periudhë 10 vjeqare, po ashtu du t'a ceki se edhe në projekt ligjin e ri për burimet e ripërtrishme, që jemi duke e draftuar, është një kapitull i veçantë që i kushtohet, do më thonë, vend konsumatorve që e përdojnë energji nga burimet e ripërtrishme, dhe aty do të caktohen parimet bazë. Mirë, dhe tash a e dim cili është coku për që ta konsumator vetë konsumë? Realisht, një cak ekziston, skenart janë, po numra nuk mujtë të regoj, sepse është një dokument ende
i brendshëm, se derisa të del në publik, do më thonë, nuk është pak problematike me përmend numra, për derisa është brenda ministrisë ende. Po së shpejti do t'jetë zyrtar, ka një shifër i cila është e caktuar vetëm për konsumator. Kur është kjo së shpejti, si së shpejti për dizhën kodgjot? Së shpejti, po mendoj, finale nga ana ministrisë është, kanë me disa administrative ato çështje që janë për shembull bashkë me strategjinë duhet jetë edhe plani veprimit për 3 vite të ardhme, kështu që skenarët janë caktuar, caqet për burime të ripërtrishme janë mjaft ambicioze, sidomos për energjinë e erës dhe energjinë solare. Është një strategji e cila është bazuar thjesht në politikat e reja të Bashkimit Evropian dhe traktatit komunitetit të energjisë. Po besoj të gjithë pasi që dem diskutim publik, do të jenë të kënaqur me ato politika cilat edhe ne i kemi vendosur në strategji. A jemi të kënaqur, do ta shohim se na është e jona me thonë, jo juja. Po, po besoj kemi pas edhe takime me juve, me donatorë. Po, dhe unë po të pyes sot sa është caku, ti po thu se di, u po mund varet shumë. A jam e kënaqur sa e skica këtu cakun për burime të përgatitshme, kështu që s'di akoma se jeni kënaqur. Kur ka me dal? As takimet s'na kanë kallzu sa ka qenë caku, sa ka me qenë caku. Po shpresojmë brenda qeshurit do të jetë diskutim publik dhe pastaj do të shkoj në qeverin, parlament, këtu janë parashikimet aktuale. Mirë. Trim sa është potenciali për prodhim të energjisë për këta konsumator, a u bona janë ai matje? Ka shumë studime që janë bërë, studimet më të mira janë studimet që i kanë bërë bizneset, sepse në bazë tyre na kemi bërë edhe planet punës. Po. Unë mendoj që një cak realistik për 10 vite të ardhme mund të konë rreth 300 deri 400 megawatt. Që garantosh shumë ai lartë se sa ajo që e ka para pa qeveria, se na e dim që politika shkon pak me të sa që ma të buta. Trim se po thu që është ai lartë, a i ki pa, po menon po, që jënë konservativ? Jënë konservativ, po. Edhe po besoj këta jënë bazu dhe në zhvillimin e drejtanëshëm. Zhvillimin e drejtanëshëm ka qenë pak i ngadalshëm, për shkak të regullave dhe për shkak legislacionit. Edhe po besoj që këta nështë ta e kanë marë pak si projekcion edhe të kalumën e mbosaj, kanë bërë një parashikim për dhe vitë. Mirë, po ti po mënën, si sektor privat, që 300 dhe 400 megawatt kena potencial, kemi potencial me dasht për vetë konsume e bo. Potencial teknik kemi edhe ma shumë, po potencial edhe feedback për i tregut, është 300 dhe 400 megawatt. A bën me të pytë që nëse del qeveria me një cak shumat ullët, a bën probleme për sektorin tëndë? Bën probleme? A stimulon, apo se stimulon? Qëre, kom me... Që është problemi kryesor, nëse caku këmë e qenë minimalist? A di pse po të pysë, pse asë është interesi qeverisë me qenë cak maj nalë që me stimulu energjin e ripërtrishme, se e ullë fakturën, asë si është e doshë me qenë qaj caku? Këshyre, une, qëka e kemi pona të në kohën në raport në politikë bërë, se si dhe më në sektorin e energjisë, është një ezitim i krejt sektorit në raport me burimit e ripërtrishme, tash. Na, mujna me thonë që i ka frym, kështu, në media pro energji gjelbër, po vendimarësit e energjisë në Kosovë nuk është që hala besojnë shumë, se shumica për ty në vetë se vinë prej kodës qymyrit, shu që jenë pësu me po thëngjilën si alternativ kryesore dhe pe kam vështirë. Po veç ka i damë tënë me bo cakun matë nalë, qëfar domi? E tash nuk e di une, caku nëse qitet 100 megawatt, a komu limitu që atu, apo komu mujtë më rritë nëse shohim që tregu po ecë ma shpejtë sa caku. A bon me të pyjtë që ndryshe me të ashtu pëtjelë. A ishe befasu nëse qeveria hisë nuk qetë cak për solaret me vetë konsum? Jo, në nuk befasu në akushin në Kosovë në raport mirë. Me... A kështjen mirë mos me qitë cak, apo jo? Menoj që caku duhet me qenë si udhërëfyës, por jo me kufizu. Në me thonë, caku është i mirë se në bazu në cak, ti bon politika ta mund zbatushme, por nëse na themi që kemi pos 100 megawatt, edhe nuk kemi me leju ma shumë se 100 megawatt për 10 vit, ajo tani është penges. Po, veç nëse të kundërtën me e bo cakun, duke ullë cakun 100 megawatt, nëse thotë qeveria për e ullim 100 megawatt, në kuptën që po do me bo qymer. Apo, që ajo është përgjigja, pse e ullë investimin solare? Jo, se ta kanë me, që përmanë edhe Besiona, këtu janë dame pjesa e vetë konsumit edhe pjesa e gjenerimit. Edhe në bazë direktiva evropiane, në strategji, po dhe në plane komtare, ndohën. Gjenerimi është ndamas, dhe me thonë, kur veç që prodhën edhe shetë energji elektrike. Ama panelës rore janë gjeneruse. Po veç janë dy kategori, është edhe për vetë konsumë, dhe është veç generator ndamas. Atër, edhe këta cokon kanë me ndohën. Vespigoma, a e rezikon qymyrin në ngritja e cokut për
solare për vetë konsum. Çka i bën dam qymyrit? Ose, me fjallë tjera, a metët pashit qymyria? Çka o më pytje? Se këtu kena munges të energjis. Unë mendoj që edhe në strategji, në bazë takimeve që kemi qenë, si përfaqësu sektorit privat, qymyri është largu se alternativ për gjenerim 3. Mm-hmm. Nuk është largu si alternativ për qëto ekzistuset, për shkak se do të me bojnë tranzicion pak ma të but, po përmenoj që kërkush në Kosovë ma nuk ka iluzion që na mujna me bojnë termocentral 3 vitin 2022. Shka së është largu, sa kom po në pishtu në takime, ku kom qenë bashkë me ty, jë është që nuk është largu mundësia për me rinë dërtu Kosovë në. Unë e prapë nuk besoj shumë në alternativ, qeveria e dinë që ta është e ka një toks karboni që po aplikohet vazhdimisht, edhe nuk po besoj që i kanë me bo kësi avantura pa e ditë që është kome qenë për fundimi në raport edhe me Sekretariatin e Energjisë edhe Komisioni Europian. Besiana, mund është veç me na konfirmu, a ekziston një frym në qeveri që me limitu energjinë e repërtreshme? Mos me rezikua që mjërin tonë. A ekziston që ajo frym? Apo të në mënyrat me marë rrym 4 mujmë tjetër? Nuk ekziston një frym e tilë, se realisht si që cej ka dhe në fillim, strategia është një strategi e cila do t'i parapri procesit të tranzicionin, në më thonë nga që mjëri drejt burimeve të repërtreshme. Edhe coqet për instalimin e paneleve solarë, por edhe për loje tjera të burimeve të repërtreshme nga era, janë mjafta ambicioze, dhe do të shkojnë, do më thonë, në përputhje edhe me mundësi tona të sistemit elektroenergetik që kemi në vend, po edhe me rajonin që i kemi, do më thonë, bashkëpunimin me Shqiprin. Por një cak i cili është i vendosur edhe për panelet solarë për gjenerim, për projektet mëdha, po edhe për panelet, do më thonë, për vetë konsum, është i vendosur në strategji dhe do të zhvillohet edhe në të ardhmen, duke e pa marë parasysh edhe si do të ndikon kjo pastaj në reduktimin e prodhimit të energjisë elektrike nga qymyri. Nuk do të thot që mas 3-4 vitesh nuk do të rishikohet një strategji. Po pëse që ta është mësë me rritë maksimum? Maksimumin e maksimumit jem duke bo, sepse fillim e strategjia e ka sigurin e furnizimit. Aktualisht, siguria furnizimit po varet nga termocentralet. Si që përmend edhe me fillim, do më thonë energjia elektrike këtë vetë ka qenë sfidjo, vetëm për neve, po për të gjitha vendet, përshka këtë ngritje se qëmimi të importit. Po qëfar domi i bën termocentraleve? Një rritje e cokut për vetë konsumë solare me e bo 300 dritë, 400 megawatt, që shpe vlerësën sektori privat? Nuk i ban dam, po vetëm duhet ta dim për shamull Keci si kompani që është për distribucion dhe furnizim, a e ka rjetin mjaftushëm edhe është mjafti përgaditun që të këtë energji ta qëtë në rjetë edhe ta... Ani, që të një cokën, këta i grojnë për gaditjes. Në majani ju, Kecit. Vazhdimisht, kemi edhe në për grupe punuse, për facus të Kecit, po gjdo gjatë, në më thonë, duhet të shkojnë mënyrë të koordinuar, sepse dhe Kecit i duhet me bojnë listime. E kena Kecin këtu, kalëzëm, a mund është me akomodu, me do është sektori privat, po thotë 300-400 megawatt, me do është me akomodu? Akomodimi, në veç lëshojmë leje për kyqe dhe ka hapsirë për akomodim të kapacitetëve të reja instaluse. Të më thonë, a keni limit? Nuk kemi, për momentin nuk kemi limit, mi po kemi limite në pikat të caktuara. Për neve është shumë rëndësi edhe kushtimisht në njërë, edhe nëse themë se e japin, ose strategia i parashe 500 megawatt, ato për neve është shumë rëndësi të jenë të shpërndara. Jo të jenë të fokusuar me një rejon, ose me një region, ose një komun, po të jenë të shpërndora dhe të ketë kyqe, soma shumë kyqe me kapacitetet voglja. Kjo është për neve më rëndësi, jo të kemi infuzion të energjisë, ose futje të energjisë nga një pike, cila mund të nashkaktoj të loshet më loja. Është shumë më rëndësi për neve shpërndorja e tyre në për tërë teritorin e Republikës të Kosovës. Akomodim, kapacitetet për akomodim, e kemi një studim jeta shumë të mirë të bankës botërore, dhe unë e besoj që ata e kanë bëjë studimin e rjetit të Kecit, pikrisht për akomodimin e kapacitetet të reja, edhe krejt
ky studim është konstatu një farë formë që do të ketë vetëm prej solareve, sepse kapacitetet e mëdhaja gjeneruese... Edhe kur e keni marrë studim, a thot që ju duni me bëj investimet që mu përgatit për këtë? Ka vende ku nuk ka nevoj, ka vende ku ka nevoj. A jeni të i bo? A jeni të përgatit? Ai studim i parashet vetëm kapacitetet gjeneruese, por jo për vetë konsum. Jo për vetë konsum, për vetë konsum, a jeni të përgatit? Për vetë konsum është veç i përgatitur, mirë po duhet të jemi edhe aty e njëjta parem do të vlej që nuk do të kemi restriksione kuptimin e shpërndarjes, së në kapaciteteve, në përgjë. Jo, njënit mi leju shumë e tjetrit hishë. A jeni të i zgjanu kapacitetet? A jeni të menu, apo keni mi thonë Kosovës, unë s'kom kapacitetet, s'kom pare me investu, ndashti si qeveri investot e une? Ne kemi edhe obligim ligjor zgjerimin e rjetit, jemi të punu dhe kemë punu shumë në vitin e fundit besoj, edhe do të vazhdojmë tutje, prioriteti jynë i planeve të investimeve do t'jenë edhe akomodimi i kapacitetetve treja, gjeneruse, duke përfshi dhe solaret, po edhe burimeve tjera. Zëtë një ajvazi, a munët ZRE-ja, si institucion që mbikëqyrë edhe kecin me aqelë sytë, edhe me e drejtu drejt këtë në investimeve. Absolutisht. Edhe jeni të e bo? Absolutisht po, edhe jem të e bo. Kemi bo për gjenerator komercial, për shkak se dy përgjegjësit shtyllë që kanë të bëjmë me këtë. Edhe mirë aprovimi i planeve zhvillimore dhe investive të operatorit sistemit shpërndarjes, po edhe kem regjistrin ku po ndërtohen gjeneratorët. Edhe kur vinë planet zhvillimore dhe investive nga kecë, i orientojmë investimet të bëhen në atë pjesë teritorit Kosovës ku planifikohen më ndërtu gjeneratorët. Te solaret është pak ma specifike për shkak se janë gjeneratorët vegjel dhe ndërtohen tërë Kosovën. Mirë, po për këta komercial, absolutisht po. Për komercial po, po na jemi të interesu mi ju po pak të livrit për te i komercialit, a jemi të livrit në sena jo? Absolutisht, atë moment që keci e vlerëson që një pjesë teritorit Kosovës duhet me investu në rjet, ne e aprovojmë. Nuk e vlerëson keci, sa e vlerëson qytetari që po dënë me maru, solare në kulmet veta, më falë, nëse dënë qytetari me maru, panele solare në kulmet veta, sot spjegoma qka është procedura ati qytetari me e bo? Ta shpjegoj, por kësi probleme, kësi vërejtje, kësi ankesa s'kemi pas, shumë pak. Nuk kem ankesa për shtëpi, nuk kem nevoj nga kurgjo me investu. Se s'ja ka njës investimi, për që ato s'ke ankesa. Jo, ka investimi dhe do të ketë edhe presim rritet të madhë. Jonë veç komercialin, faqë. Jo, jo, edhe shtëpi, jak edhe komercial të vegjel, për vetë konsum. Për vetë konsum. Kallëzëm, qka janë donat? Qka janë donat? Donat janë kështu. Kjo përgjësi e ndërtimit gjenatorve për vetë konsum është si pjesë e regullit për autorizim për ndërtim të gjithë gjenatorve. Nuk është në strategji të energjisë, nuk ka qenë tash për herë të parë futët, edhe nuk ka nevoj mendimin personal me qenë pjesë e strategjisë. Se nëse futë në strategji, duesh me gjithë instrumente që i takojnë qeveris, mi nëzitë ndërtimin e të. Se mësë me pasë instrument, na po dojmë me pasë instrument. Po e mira, lëcira doganore. Pse po thumë mësë me shtinë strategji, kur na po kemi qef me pasë. Deri sot s'ka pasë. S'ka pasë, asë për gjenerator komercial, kanë qenë pjesë e strategjisë, pjesë e coqeve, bërejeve, 254 megawatt duer, 150 hidro. Por, kur vjen të përkroja nga ona, qeveri s'ka posë. Po dojna me ndru, me kismet që aty, që saj rrugë e në njësë, presion këra me bo. Tash. Kalzëm, qyshën gjenë. Tash. Si pjesë e përgjësit që tash e kemi hartu kornizën regulative, në 2018 dhe aplikacionet e para për gjenerator, për vetë konsum, Kosovë, që kanë qenë, që mui me konsideru lider në Evropën një blindore, është zyre, është Kosova. Kanë apliku mu trajtu, kanë fillu mu trajtu në zyre të regulatorit për njështë. Sa janë? Sot i ke 120, që ta shtajap statistikën, sakt, se është regjistri publikum ve faqe, është 28 projekte që janë trajtu në zyre, ndërso 121 veç janë në operim. Prodhojnë energji elektrik. A dihet kapaciteti që të në që janë operim? Po. Të gjitha janë nërë 100 kW. Legislacionin e kemë pjellu me diskutim. Kumulativ është nërë 100? Po. Apo se cili ka 100? Jo, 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 për se cili. Tavoni i një gjeneratori është 100 kW.
Kjo është tem tash nëse do ne diskutojmë. Për tavanin folim avon. Po. Mirë po, totali krejt këtyre gjeneratorve, po? Sot që prodhojnë është dikon rreth 5 megawatt. Është si një hidrocentral 3 ose një mulli i terës me ndërtu në Kosovë. Konsiderojmë po, një success story. Po, veç një hidrocentral, nalë ose hidrocentrali, po? Spe logariti që po në dëmëton ambientin, a une po thomë që sëllorët jenë matë mira se se dëmëtojnë ambientin. Ai po në merë kejt ujin, pi aprish ambientin. Edhe kjo është temë specifike mui me diskutu jeta. Jo, sot okay. Je për solare. Okay. Jo, ty s'po du t'je drejtoj legjor. S'kimi më kalzu për domin që e bën ambient uj, se ato e thirin njerin ambiental, jo ty. Domin bënë solare, ja veç. Mirë, hajde, qëfar domi po bëjka solare? Dom të solare atë bënë se nëse qel derën për shumë solare, generator komercial solare. Po? Ti zakonisht prodhojnë verës këtu, kur është piku. Motin zeta, rëzatim. Mm-hmm. Ndërso, ne gjatë verës konsumin Kosovë bjen në atë gjithë e dim. Ndërso, termocentralit që i kemë prodhin, ato prodhin në vi. Bjen kërkesa. Jo, domi ambiental, qka se a, e huqa domin ambiental. A the që i bojnë solare, domi ambiental. Jo, për ambiental e po ta fjallim për dam për sektorin energjis. Që duhet me pas parasysht akter që dam se, pëse nas kena sistem që shme rujt ato. Ti dush me po sistem që shme rujt. Pra, jemi tu aplikun MCS për bateria. Po. Ashtu punu na drejtim. Pse s'pishe perspektivën e këti sektori, pse s'pishe? Nuk e ndalojmë. Nuk e ndalojmë. Kush do që ka kapitalet turnë? Po vetëm perspektiv, a pëshe që kena me pas bateria që sa ma shumë solare që ti investohet, kena me pas bateria që kanë me ruj qatë energji gjatë të mbi. Kua e mira. Kua e mira me pas gjeneratorit tjil. Nuk ka pengesë në zyret regulatorit. Mirë. Sot letë vjen një gjeneratorit tjil, dënë mund ndërtu, i tregoj rrugën që është ndërtuat. A se shë perspektivën që mundet mu bashku tregu me tregun e Shqipëris, absolutisht. Edhe në kohën që turizmi është atje tu pas nevoj për energji i jashtë Shqipëris? Po më vjen mirë, kjo është një prej zgjidhjeve të cilat janë si zgjidhje për sektorin ton të ngrim të energjisë. Mirë, hajde po du me ndigju, Daur Smiftarin, i cili ka bo një studim në kuadrët një projekti të USAID-it, Dars, a mund është me më kalëzu, qka kalëzën studimi jatë për potencialin, për prodhem të energjis nga konsumatorët për vetë konsum? Qka janë gjetjet? Ne kemi bërë se identifikimin e lokacionëve për zhvillimin e sistemeve të reja si fotovoltaike. Aktiviteti ymë bazë i kemi 4 kushte në bazë cilave ne kemi bërë që të arrim një qëllim për promovimin e prosumatorve, ku aktiviteti i parë është lidhur me komunikimin strategjik, aktiviteti i dytë ka të bëj me amandamentet si legislative, po ashtu me opsionet e tjera të financimit në kuadër të projektit të tretë, dhe projekti i katërt, pjesët cilit jam e dhënë, ka të bëj me identifikimin e lokacioneve të reja për implementimin e sistemeve fotovoltaike. Mirë po, në nëmbrellën e gjitha këtëre si projekteve, qëllimi jon është për promovimin e prosumatorve. Hapat cilët ne kemi zgjedhur si projekt, fillimisht e kemi bërë për zgjedhjen e zonave në koordinim me Kecin dhe po ashtu në ato zona ku ka pasur si koncentrim të lartë të bizniseve, i kemi përgjithur zonat në zonën industriale në Drenas, në Prishtin, në Suharek, në Gjakov, në Prizren dhe në Pej. Po ashtu, pastaj e kemi bërë incizime si topografike me dron, për regjistrimin dhe për procesimin e të dhënave, dhe mund këtyre dhënave kemi bërë edhe gjetje tjera në lidhje me si vlerësimin e potencialit të energjisë elektrike në kulmet e bizniseve cilat kanë qenë pjesë e këti studimi. Hapi tjetër, po ashtu ishte kemi pasur edhe disa sesione informuese në kuadër të cilave ne i kemi informuar bizniset lidhje me potencialin e energjisë elektrike të cilat se cila pjesë e kulmit mund të gjeneroj. Tani jemi në hartime e si për të studimeve të fizibilitetit, cilat marrin për bazë dy indikator bazik.
si konsumin e energjisë elektrike për secilin biznes dhe po ashtu hapësirën e sipërfaqeve të kulmeve. Në kuadër të studimeve të fizibilitetit, ne i ofrojmë dhëna bizniseve në lidhje me kapacitetin optimal i cili duhet që të instalohet në raport me konsumin e tyre, në mënyrë që të kemi një optimizim të konsumit dhe të gjenerimit të energjisë elektrike nga panelet fotovoltaike, po ashtu një dhënë tjetër e cila është një indikator shumë i rëndësishëm, është edhe periudha e kthimit të investimit, dhe po ashtu kemi edhe opsionet e tjera të financimit cilat i ofrojmë bizniseve në korpusin e këti studime. Mirë, a bën me të pyt, më falë, Rars, a bën me të pyt cili është që ky me e kuantifiku potencialin për prodhim të energjisë nga konsumatorët për vetë konsum, jo vetëm bizneset, po edhe privatet. A e keni nxerë, në bazë të studimeve, shifrën? Gjatë analizës tonë e kemi bërë incizimin e rrët 1 milion si metra katëror si përfaqet ulmeve dhe e kemi nxirë në general si potencialin për një shifër rrët 100 si megawatt fuqi të instaluar. Mirë po kjo është një shifër e cila është në mënyrë ideale, në rastin e të cilin në gjitha kulmet e bizniseve do të instaloheshin panelet fotovoltaike. Mirë po, ne duhet që të bëjmë një optimizim të konsumit të energjisë elektrike në raport me kapacitetin i cili do të instalohet. A bërë me të pytë kështu, ma thjesht për një shpi, para më nëjë një shpi thjesht në Kosovë, një familje, për sa vjetë kish me ju këthy investimi në panele solare në kulmin e shpis vetë? Në bazë të gjetjeve tona, mund të themi se kemi një mesatare dikon 10 deri në 12 vite për shtëpi. Mirë po, se cila... Ok, 10 deri në 12 vite, nalu veç pak, so kishmi kushtu që asaj shpije, investimi fillestar, që me ditë që mas 10 vjetë ja ka vlejë bora që rënë, so i kushton? Nuk kemi dhëna cakta për çmimet, për arsye se për kapacitetet të vogla, çmimi për kilovatë të instaluar është më i lartë. Atëherë, a kemi, për jush po më intereson, a kona për mene ndim në financim për biznese që i keni menu në kuadrë projektit t'ju i gjonë, a është menu do një financim për investitor privat, individual, shpi individuale, jo biznese? Jo, nuk kemi ne ndë një plan për ofrim granteve apo diçka tillë, mirë po kemi opsionet të financimit dhe udhëzime si administrative në lidhje me këtë aspekt. Vetëm pak, në shtatë tremu përgjegjësi, nëse të pyetin që ja bona, një familje, sa i kish kushtu me qitë panelit solare në kulm? Që këtë 6.700 është një vlerë mesatare për një kësëm 600-700 kWh. 6.700 euro të cilat, mas 12 vjetëve i kish këthy dhe i din 12 vjetë, a bajtosh me qëtë analizë dhe i din 12 vjetë? Analiza është bo qashtu, se ne kemi përmendë dhe maherët, qëtu qeveria mërë të shpejt me reagu, të vëshëja e kish zvoglu për 18% me një herëktim në investimit. Na hapi parë dhe maj tjeshtë që s'ka nevoj më prita strategjias, ligje, se pak, po menoj që qëto strategjit po i bojnë demela zyrtar shtetënor, se nuk i nevoj me prit strategji për me liru të vëshën për shpijësht. Natyrisht, si do mos kushtrejtohet, kushtrejtohet rryma, masa e kredit, heket e vëshën. Masa e por emergjente e kredit vendeve, ka qenë qika, për shumë ma që të një është të diskutu. Kalëzëm dhe qka, sa e ullë kostën, heqja e të vëshës për panelje solare? 18% automatikë. 18%. Shumir, 18%. Edhe tjetra është që kjo nuk ka impact, se na nuk kena të e mush bugjetë në shtetit me të vëshës që na të e marë pe paneleve solare, kështu që është... Kalëzëm, shtetit tjera, metit të më thonë që për shtetit tjera e kam bo me një herë. Qërë Maqedonia është të e bojë stash 5%, është në diskutim e sipër, është e ndryshu, po si dhe mësë mas Covidit, shumë vene evropiane kanë rekomandu dhe kanë fillu me hjek të vëshën krejt për shtëpjak, për biznese është e këthyshme, nuk ka kur farë impakti financiar. Kalëzëmi, a ka vene në rajon që edhe e ka hek të vëshën, po edhe ka dhonë incentiva tjera për panelit solare në përshpia? Qëre, për shumë Mali Zi ka hapë tender, edhe kompania e distribucionit
ka hop tender edhe po ja bën instalimin vet konsumatorëve. Ata kanë me pagu për një periudhë 8 deri 9 vjet energjinë që janë prodhon sistemi solar, pas 8-9 viteve do ja u kthej dhe do ja u fal sistemi solar. Do të thonë kreti investimi i solarës për merr kompania. Po, për merr kompania, po ja pagun rrymën atyne. Ja pagun rrymën ai po thon për derisa të kthehet investimi mu si kompani që e kam bëu. Këtë rast ketë si mund me bëu këtë logjik në atë kuptimin ose shtetë. Atje është tu e bu distributore? Atje është tetrore, atje është kompani shtetrore. Individet aplikojnë direkt për subvencionim, se kjo është subvencionim, ti jetu marrë kredit but, jetu e pagu pa interest. Jeta veç për me marrë një mas të shpejt, për shambull. Na që tash jena të i dhonë sektorit 100-130 milion euro, i kemi dhonë subvencionim për një 3 mujësh dimrit me import shumë të nalt. Tash, nëse një shpi dënë me u pavarësu krejt, dhe mos me pasë nevohiq me gjuë energji në rjetë, kam i kushtu diko një 10-12.000 euro. Me 100 milion euro, na këshim mujtë mi subvencionu 10.000 shpia, nuk pavarësu krejt për jetit. Nëse i subvencionujmë 100%, nëse i subvencionujmë 50%, që është prapë, ndihme ma dhe këshim mujtë me i bo 20.000 shpia. 20.000 shpia bojë 100 megawatt. Tash që kjo, ideja me subvencionu diçka që dush me bo gjdo vetë, edhe mos me shiku pak ma njërë ma vizionare. E ti 100 milion me subvencionu sektorin tonë, je të thonë vesh një vjetë me subvencionu të i kursen. Po, që është. Kjo është gjdo vetë? 100 me... Nëse i këshim subvencionu 20.000 shpia, i këshim bo 100 megawatt, krejt pavora për rjetit që s'këshim posë të bojast me hudë. Qevrë 100, a bon mja njës me 20, me njës me diqka? Po s'ka i njës me heqë. As, heqë s'këni posë, kur fa iniciativë? Kur gjë nuk ka njës. Në mënë, kjo është shesuse, edhe kjo është qasja minimaliste që të thash. Kjo është nuk ka nevoj më pri strategia mu je këtë vëshëja. Se është sanë shumë i ti, është bëhet me një dozim administrativ. Është bëhet studim për indepit shumë i detajizum, ku të cekët impakti, edhe shqie që nuk ka kur farë impakti në bugjetë Kosovës. Nuk pëthojna me je këtë vëshën naft në alkohol, se i nga të e mush bugjetin me që ato. Për momentin në bugjeti Kosovës nuk mushët për të vëshës për e solarëve. Bile veç kishme pas impakt në krejnë vendeve të punës, o pak e pak kuptushme. Pse besion shteti nuk ka asë incentiv për me inicu konsumimin me ma pak energji që prodhohet për të dhe në centrale, me rujtë ambientin shëndezi qytetarëve, me hek të vëshën e solarëve? Incentiv nuk mund është me thonë që s'ka, sepse skema që e kanë hartu zyra regulatorit është një skeme cila ja lejon këthimin e kilovatve me kilovat, dhe me thonë është një incentive cila është në vend për momentit. Për shamull, nëse një panel solar për vetë konsum, prodhën energji, atëherë kur nuk prodhën, injekton energjinë elektrike në rjetin e kecit, edhe barazohet në fund me kilovat, jo me para, nuk është incentiv, po kur kiti mundësi me prodhu, jap rjetit momentin që ti s'ki mundësi me prodhu, rjetit ty të jap një lloj energjie. Kjo është një incentiv të cilin e ka edhe zyra regulatorit. Për të vëshën, për këto gjëra tjera, do të diskutohen, do më thonë, edhe kemi majtë edhe me OJQ-t edhe me bizneset, kur ka qenë këtë takimi me solar, për forumi për solar, dhe janë identifiku ato barjerat edhe kërkesat që i kanë investitorët. Ama, që sa punon besion atë? Une që 14 vite. E di që shumë gjatë. Po. Janë identifiku, e di që muhabet, na e bojmë që 14 vjetë, punën e hekjes së tarifës të vëshës për 3/3. E po thu, apet këna bo biseda, e halo për folima? Po, gjithse si Ministria Financave ka prioritetet. Tash, zakonisht, ti e që një kërkes, ata i ka... Ama, se ki që hetë si Ministri Ekonomisë, që aty është puna? Nuk është se kena qëna, e kemi dërgu. E keni dërgu kërkesën për me hek të vëshëna? Edhe për gjëra tjera, për sektorin e burimeve 3/3, po zakonisht... Ja, për qëto? Për panele solare me hek të vëshëna? Jo, për anvistri, se bizneset që shtatrimi e kanë të këthyshme, mirë po deri tash shumë pak ka pas interesim nga shtepit, me instalu për shkak të bashkë. Po bashkë që ato ti dush me hek të vëshën, pëse ka pak interesim, me hek të vëshën e bën ma shumë. Edhe, du me thonë, kjo 100 kW që ma shumë ka qenë incentiv nështa për bizneset. Interesimi ka qenë maj matë për shkak se edhe këthimi investimeve që shë përmeni edhe daorësi, du me thonë, për shtëpit, ndoshta edhe hezitojnë njerëzit me investu për shkak se është një investim fillimisht i matë. Po hezitojnë se s'ka incentiva, unë po dresë pëse s'ka incentiva.
Këto janë incentivat për momentin. Mirë, malzi ka krejt tjetër. Shteti është i vedisum që a duhet me bo. Ja e mundësin pa pare me i qitë solarit. Qyre ofër është për 2 orë e shkon malzi. Pse na jemi kaq me ndjengusht në krasi me këjshit për shemë në qëtë aspekt? Nuk është që jena më ndje ngusht, po ndoshta për shkak të prioriteteve të ndryshme të qeverisë, atër këto po bini rritin në dytë. Ma shumë prioritet se rryma, po rryma u bo këtë vetë, jeshtë u bo ma problematike. Rryma e postër ka qenë gjithë se ojri i ndotur është që dhe 15 vjetë muhabet. Muhabet, po. Po do të thëtë për shkak të problemeve që i kemi pas për krizën energetike që tha trimi, dhe më thonë para që i janë jep, ato para o dash në atë ku mu jep në qatë formë, sëpse në momentin ti që i ki pas qatë krizë nuk i mujt me e zgjedhë krizën. Ka zëmë cilin vjetë nuk i ndash mu dhonë qatë ku. Qëto vitë nëse i ndonë subvencion, është dhonë për qëmër. A kinitin a i vitë që është dhonë tjetër qysh subvencioni? Këtë vit, sa e dihun për eksport energjisë elektrike, se s'po hi janë e ma shumë, se është që është tjetër. Do është të me thonë në që ka trim, qëto? Jo, unë mëne që kë kriza fundit ishtë dosh pak me ndryshu pak qasin, se përshijet që tashko me posë edhe fizibilitet të ekonomik, edhe pajtona me besionë, në ndima këtë vjetë nuk ka posë mundësi mësë me ujepë, se tash e është fakt në teren, po du të me buoni strategi që mësë po balafashume që situatë gjitho vitë, të këshyrim, të prej se vëndan strategjin të shojmë sa ka me qenë ambicioli. Mirë, Besion, e përmene punën e kompenzimit 1 megawatit me një që e përmene që është incentiv për bizneset. Mirë po, neve në kauzo.com, konsumatort na u kanë anku që pikrish që ajo është probleme jo incentiv. Ata po thojnë, i humbet energjia e kursyme në fund vitit, sepse regulli është nëse nuk arrin me shpenzu energjin dhe me 31 dhëtorë, humbet, a është praktik që ndjeket edhe të shtetet tjera që kjo që demit 31 dhëtor kompenzohet, mas e humbet. Skema ashtu e thët që afrimi është draftus i skemes. Kush është hartus i skemes? Zyra rrugullatorit. Ne kemi hartu dhe ne e zbatojmë. Oshtë net metering e kemi gjetë instrumentin për fazën fillestare, që kemi pas problem me shku me net billing, se me net billing me kuptu publiku dhe me thonë konsumatorit që ka panele solare në këllë më duhet me prodhu fakturë. Edhe ajo kryoj ke probleme të reja. Edhe ishëm fazën fillestare shku me këtë model. Këj model pruni rezultatin 130 gjeneratorë sot i ke në të nëzyre. Net metering në nënkuptan, prodhën të në mujin, i prodhën 200 kW, po i ke konsumu 400 kW, përshkak se duesh me pas një sorin edhe që merë energji për e rjetit, për i prodhuzve tjerë, po edhe që lëshon. Shkon gjatë verës, një shkollë, shkon pushim vjetor, tre muja, jo veç prodhën, s'konsumon, konsumon shumë pak. Edhe pas taj mujnë e arshëm që vjen, punëtor të kecit e barazojnë. Nëse i ke konsumu 400, i ke shpenzu 200, i pagun vetëm 200, 100 me konë, njëjtin. Ky është instrument që ka funksionu mjerë. Dimrit, panelet solare, s'ka logik, veç nëse ka farkeq përdorimi, se nuk ka logik me pas për konsum të vetin, edhe me prodhu e ndë dimërit. Nëse verës ka hishë shumë minus të madhë, ajo është pak problemi optimizimit, të ne e kshak diskuta ka problemi. Ajo është qështje e targeteve që jonë në qitë, është qështje e optimizimit të kapacitetit, so ti ki me instalu në fillim, është qështje e tarifave, ti nuk mundesh me stimulu e një konsumator shtëpijak për me instalu e panele solare kur qmi me feedbacku se ti jetu e kursy një kilovat që kushtën lirë. Për që ata besoj që edhe konsumatorët e biznesit kanë, jonë fokusu më shumë sepse kilovatit të cilën atyre ju faturohet është për 30-40%. Po flasë para shtrajtimit fundit. Pse mali zi po kohë e sotë, tisë po ki? Po, ata kanë burimet tjera të financimit. Në tregut e kanë mas shtrajtë. Na nuk i keme ato burimet të financimit. Si për shemë, ku për din që i kanë? Po, nuk e di, po na nuk përna dollin asë qëtë që i kemi për operimet përdeqme. S'po bëni investime që shduhet? Jo, jo, kemë bo, absolutisht, investimet jënë dukshme. Jënë dukshme, absolutisht. Në halosi, në Afganistan i kena rjetat për mi kry si për para, para 30 vjetëve kena rjetin energjitik si shtash. Nuk muna me prit për një vetë, 5 vite me u kry gjitha këto, sepse ato vynë miliarda, që 9 vite. Që 9 vjetë. A e keni paku
telat e rrymës për mikryt që në arinë qytetarëve? Mosën, shumë të mirë i kena... Pa, qytete? Mirë, po, në qytete? Në qytete, Prishtina, ku ka pos dyndje matë modhe të ndërtimit, duke e përfshirë dhe Prishtinën, Pejën, Fush Kosovën, Lipjoni, plot qytete. I keni shti kabla në rëtokë, po thua? Jo, si kena shti gjitha, mirë, po, në pjesën ndërmuset e tyre, po. Edhe kjo është, kjo do tjetë afat gjatë, nuk më nështi me thonë një afat të shkurt me undrua. Na kemi probleme prona, kemi vendosje të rjetit tonë në për prona private që kanë vendosë viteve 70-80, ati nuk i pronë ku me gjithë me vendosë rjetin, nuk mirë. Jënë probleme po, shumë më mirë, po investimet që kanë ndodhë, spoku 5 vjeqarën e fundit, si pas plonit zhvillimor që e përmendi, janë të dukshme. Mirë. Po du me ndi gjupej luzimit, luzim syllës pri kompanis Ellen. Pri kësaj që ndëgjove, so e shë kapacitetin e paneleve solare për vetë konsumë Kosovë, edhe qka duhet me bo shteti, qfar incentiva duhet me dhonë, kur po ndëgjojmë përvoja tona dhe trajonit? Falënderit për ftesën. Kështu që sa i përket diskutimeve që është bë, unë po mundona me bëni përmbledhje të asaj. Që ana realisht baza ditore bëjmë vizita në teren, edhe kemi bë analiza dhe studime edhe si kompani, po edhe si komuniteti biznesit, edhe si organizatat biznesit. Kapaciteti pak a shumë i bizneseve, si që përmendin në dorësi, si dhe 30 milion metra katror, i bizneseve me potenciale për me vendosë sistemi solarën kulmë që prafërsisht i bie në mes 100 dhe 150 megawatt të shrytëzohen për shrytëzim, të instaluohen për shrytëzim të kulmëve të objekteve të bizneseve, që është një potencial shumë i mirë, dhe sa i përket familjeve, ajo është hipotetikisht është problem me përcaktu për shkak se numri i shtëpive mund jo është Kosovë mbi 350.000 shtëpi, po nëse hipotetikisht e marrim që 50.000 shtëpi kanë mundësi të instalojnë sisteme solare, nga 5 kW i bie që din 250.000 kW është potenciali për 10 ose 15 ditë dashme. Po për me qenë ma realist, mund të marim për shambull 10.000 shtëpi nga 5 kW, 50.000 kW ose 50 MW, që bashkaresht mund tjetër edhe 200 kW potenciali shqytëzimit energjisë solare e mund tjetër edhe din 300. Varsish nga gatishmëria edhe institucioneve qeveritare, po edhe familja apo bizneset për t'instalu. Ajo që ka ne i kemë propozu Ministrisë Financave, Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, edhe Komitetit Qeveritar ka qenë që me vetëm 4 dhe 6 milion euro, që vetëm Kosovës ka mundësi që të mbështes bizneset me deri në 20% të vlerës investive të sistemeve solare, me qëllim që kthimi investimeve të jetë sa më i mirë dhe interesimi të rritet sa më i madh që faktën baza vjetore ne të kemë mundësi me instalu nga 20 MW dhe, si që përmendi dhe trimi, mundësia e parë që mund të bëtë tek familje të është që të hjekët të vëshreja, por ne kemë para pa dhe një model tjetër që me qëllim që nga 10 vite ose 12 vite kthimi të investimeve për një familje të zbret në 5 vite, përveç të vëshës që e ndihmon njërë zakonin shumë, një financim prej 20% në vlerë investive që mund tjetër 1.000 euro, jo më tej, përse së kësikë që ka përku, maqëzënia, palizi, do të ishte mjaftushme për me nëzit konsumatorin familjar që të investojnë sisteme solare edhe brenda vitit me qindra sisteme të instalohen dhe kështu të krijohet një kapacitet minimum prej 20-30 MW baza vjetore që për 5 vite nështëta me një mbështetje dhe me një koordinim sa më të mirë edhe me aktere si që është Keci, Zëreja dhe Kosti, të ketë mundësi të implementohen dhe 100 MW. Pa përjashtu kapacitetet, duke përjashtu kapacitetet e si generator që njëhen, ku strategjia e rej i parashe me solare për 10 vite dhe anshme të konrët 1300 MW, por nëse zbresim të kapacitetet për vetë konsum, si dhe në rrëth do duhet të ishte rrëth mes 200 dhe në 250 MW, edhe nuk po asë ideologjik, asë teknike, asë ekonomike, asë financiare që të blokohet kapaciteti për vetë konsum, kur vetë fjalia të vetë konsum, dhe më thonë, nuk është qëllimi që këto kapacitetet të vendosën rjetë, po qëllimi është që të përdoret në masë sa më të madhe energjia për vetë konsumë. Do me thonë, që a kështë e kërku ti, Luzim? Thjesht mësë me pasë cak. A është që e kërkesa jote nëse përkuptoj prej strategjisë rekë shë doshtë mësë me pasë cak?
asesi nuk bëm në pas cak për shkak se vetë kapacitetet janë të ndërtume për nevojë betanake, për nevojat bullushmërisë kërkesave të bizneset dhe të familjeve, që i bije nëse një biznes punon 6 dit, aj ato 6 dit masën 90%, 5-60-90% e konsumon për nevojat veta. Mon shumë pak kilovat i e gjatë ditës që të hudhë në rjetë, ose vetëm të dieleve kur ai nuk punon. Po kemi biznese kur punon edhe të dieleve, siç janë marketet edhe shfrytëzojnë masë 100% kapacitetin instalues. Mirë. Njëjtë vlen edhe për sistemet në familje, domethënë, ku konsumi mund të jetë shumë i madh. Ndërsa tek çka e vështirëson ose çka e komplikon procesin këtë aspekt është për me ditë qytetarët edhe ju është që me një anë duhet që qeveria të veproj shumë shpejt për shkak krizës edhe të energjisë që edhe këtë vit pritet na prek, shkaku që lufta nuk pritet mbaraj. Po dhe nëse mbaran, efekti i saj zinxhiror tregon që edhe këtë vit do të ketë probleme me çmimet lartë të energjisë, kështu që reagimi jonë është duhet të jetë shumë i shpejt nga ana e institucione, ndërsa nga ana e kjecit si institucion që kujdeset për rrjetin distributiv, duhet të rrec kapacitetet për investime, po ta marr një shembull konkret. Tregu për shembull qyteti i Malisheves është shumë i ngarkuar sa i përket rrjetit të energjetik, edhe shumë biznese janë të kufizuar nga ana e kjecit për shkak se pothuajse gati as kilovat nuk lejohet që të vendosen shkoku i rrjetit, që do të thotë se duhet shtohen kapacitetet në trafostacione edhe të lirohen fytyrat e ngushta që quhen në aspektin teknik, me qëllim që të ketë mundësi të vendosen kapacitetet reja për vetë konsum. E qartë, veç me konfirmu edhe kallëzo.com ka pas ankesa sakt në Malishev për fabrikave të cilët kishin punësu njerëz me pare që po duhen me i hargju në munges të transformatorit thjesht rrymës të cilën s'po e qetë keci. Do t'a pys kecin për këta, po, para se me shku, tim the e bone një kalkulim interesant që veç me 6 milion euro subvencion munën 20% të investimit në solare për vetë konsum me u hek, që orë 6 milion është kur gjohën krasi me 100 milion që po subvencionojmë, edhe 18% që i të vëshës mu hek, po i bjen që shumë lehtë, pa dam të madhë financiar, mund është dhe 40% me subvencionu panelin solarë në shpia të Kosovës e me pru 10 vjetëshin, 5 vjetë, këthem. Kur ja ke propozu që të kalkulim qeverisë Kosovës? Qa kam pon? A ke pas në e reagim? Kalkulimi është propozu të gjitha segmentet e rëndësishme, duke fillu nga Ministra Rizvanoli, nga Koran Murati, ka shku letra zyrtarisht të tek kabineti kryeministrit. Që sa ka shku, kur e keni qu Lulzim? Që sa, kur ka qeni datume? Qasja është pranu si diçka e vlefshme, si diçka e mirë që duhet diskutohet, po reagimi duhet jetë ma i shpejt, sinqerisht ju thejmë, përshkak se të ke funit në... Pyta, kur e keni qu letrën? Spigona, sa gjatë është të reagu, qeveria? Po ju them sinqerisht, letra o dërgu edhe në kohën kur ka qenë Ramush Haradinaj kryeministër, edhe kur ka qenë Isa Mustafa kryeministër, edhe kur... Përsërit, te qeveria kur ti dë kur e ki dërgu? E kem qu për shumë para 8 mujtë. Dhe më thonë, e kem diskutu edhe në forumin për energji solare, e kem diskutu edhe në diskutimet të tavolinat që jenë mbajt për strategjin e re, kështu që prejanës të komunitetit biznesit është dhonë maksimumi, edhe ne, sinqerisht, nuk e shohëm qeverinë e asë kecin, e asë kostin si palë të kundrëta, e shohëm si një trup, e cila duhet bashkëveproj bashkaresht me neve, më qëllim për matë mirën për venin tonë, se të gjithunit... Starë që e shini si armik, ama na qytetartë, do me thonë, thjeshtë kena pas përgjigje për sektorin e ju, i kena mujtë me pas lirim të solareve për deri sa ju që 8 muje keni qu kërkesën e pas ke qu para krizës energetike. Të kish pas investim, na kishë menu me investu në panelit solare se 50% ma lirë është lirimi madhë për një njeri thjeshtë. Kërështë të analiza reflekton në atë se ato 6 milion euro për një periud shumë shkurt i kthehen pra buxhetit Kosovës për mes gjeninimit punësimit, për mes rritjes të hyrave në pejtaksave tjera, që me automatizëm i bjes që mëna në një periud shumë shkurt ato 6 milion euro që jenë lansët për gjenerim të 20 megawattve në energji solare, kthehen për një periud shumë shkurt për atë buxhetin e Kosovës, anonën tjetër tike për 5 vite ke lanë mbrapa 100 megawatt
energji solare të instaluame që është jashtëzakonisht pozitive për vendin tonë. Faleminderit, Besion, pse qeveria nuk i ka reaguar sektorit privat në këtë kërkesë shumë specifike, praktike që ju ka bërë që 8 muaj? Do më thonë, a jemi në hartim të shumë dokumentave të cilat, do më thonë, janë strategjike, shumë vjeqare dhe po besoj gjitha kërkesat e tyre i kemi adresu në strategjinë e energjisë dhe pastaj me legislacionin cilin edhe jemi duke hartu edhe për ligjin e përburimet e ripërtreshme, edhe për ligjet e energjisë, do të mundohem që të gjitha komentet e tyre edhe sugjerimet ti adresojmë, njërë që kjo sektor të zhvillohet sa ma mirë. Sa i përket coku që përmeni lulzimi nuk do të thë që ne një cak që do të avendosim strategji, do të jetë një cak i cili kufizën investimet në panele solare, sidomos në këta... Pse s'po thuve që s'kena me si cak, aso s'po bën? Pse s'mu shpit më smetit? Oshë një cak i cili nësë si qeverin do shta duhet ta subvencionojmë njërat matë mirat mundshme. Dëmë thonë një cak që na duhet ta arrim gjithsesi përshka këtë obligimeve që i kemi ndaj traktatit komunitetit në gjithë, por nuk do të thë që na mbi qatë cak nuk do t'indimojmë. Neve si qytetarë, derisa ju pikryu një senet e juja bërokratike, strategia, ligje, pse përna dënoni vloneve, ju që dërimi për nuk arrelani, vazhdoni. Po pse s'po i meni parasysh kërkesa që me na liru neve qmime derisa ka krizë energetike? Na përdoj ma shpejt, ju keni vakt vlo, grahin e kadole. Po pse si përgjigjeni sektorit privat edhe ma heret nësë është mirën e qytetarëve? Pse duhet na me prit kur t'i kryu një punë? Pse jënë disa prioritetet cilat i ka qeveria me renta, është kur t'ju vjen renta? Jo, po ju prioritetet e juja për mi kry strategjit e ki fjalla. Jo, përmendoj që përshka këtë vëshës, Ministria Financave i ka ato prioritetet e veta në bugjet, kështu që më siguri ndërko i shqyrtën cilat jënë ma transishme dhe ju jep prioritet mi bosa ma shpejt. Ama... Ju punoni për neve mre, ju s'punoni për prioritetet juja? Po, na punojmë, por nuk punojmë veç për energjin solare, punojmë për keq shtetin, po menaj. Po, ju që punoni për energjin... Na që punojmë, po na... A i keni ju prioritetet juja? Edhe na i kemi. Në departamentin të prioritet? Për mua është energjia dhe siguria furnizimit me energji. Po, kur shkon të Ministria Financave, aty është bujtësia, është tregtia, jënë gjitha që mbledhen edhe pastaj ato dhe filtrohen, po ma mërmenja së smoj flasë për Ministrinë e Financave, që shkan. Jo, adin qysh, kjo është debat që nën vite që bëhet. Na do të me provun këtë shtetë se cilë më morë me punën e vetë. Vazhdim, e kome post krizë. Une e kom deja vu qëtë moment. Jo, une e kom gjithë. Na e kemi bo këtë muhabet, që ju e lypni këtë lirim, që 10 vjetë që 10 vjetë për bëshore. Edhe na apet po presim. Që gjithë delë diçka. Delë një krizë energetike, delë lufta në Ukrajin, delë dialogu. Më përmenoj që në shtetët bëj post jashtë të cilë që merët me punën e vetë. Impact, këto e kena të vërtetum, impact në budget, lirimi të vëshës për shpi nuk ka. Së është matematike tjeshtë, sa pari e ty morë për të vëshës për shpi avë qëtashtë, zero. Nëse i hek, sa kemi morë zero, nuk është që jina ty morë e parë. Êshtë punë që këtu pëdojt me u përshi edhe komplet skena politike që me ndryshu diqka, që është katastrofë. Êshtë shumë dhimshme se nuk dojt profesionistat edhe vendimet shumë teknike me qenë shumë dërlidhëta me politikë. Nuk ka nështë ta nevoj kryeministri me umarë, me një mas t'il, e cila është e vërtetushme. Une e kësha thonë të kundërten, e kësaj që pëthu të jetë, ta kësha më hu, përshka këse nështë ata që dojnë me liru apo jo të vëshën, nuk janë për energjit poster, janë kundër edhe s'dojnë me stimulu. Po, për kryeministri të rejti delë gjithë dishka një punë e re, edhe një kryeministri... kulme në Kosovë me panele solare. Nështë ta e shojnë rezik për vetë vetën edhe ideologjin e tyre të qumyrit. Nështë ta mos e përja është të mundësin që jënë kunder energjisë poster. Edhe për që ata nuk dojnë me hek të vëshën. A mundët me që e qështu? Jënë pak ma pozitiv se njëri, s'po du me menu që dikush është të e buke të më shodhe. Jeta është, po du me ndërlidh pak, nështë aja është në kecit. Subvencioni veç eksiston për panele solare. Qështë një afton ty, jo që një afton mu, si shpi private, nuk eksiston për mu. Jo, eksiston edhe shumë i mirë. Edhe shumë është që plët vendet nuk e kanë. Unë e duna 12 euro, mi dhonë vend se unë e me dhonë
Vende tjera nuk e kanë subvencionin që është... Jo, unë e ta kalzova më në zi që e ko. Nuk pagun po, zero për me shqit panelin në shpit vetë. Ajo është diçka tjetër. Jo, është hisë diçka tjetër. Ta ka, a the s'kove, ne unë e vëtëm kove. Ja, jo, ta dhash faktin. Ta është ka plët vene që nuk e kanë ato që e kemë na. A, po, po, ka plët vene që e kanë ma mirë se na. Jeta, net metering edhe net billing ka dalim shumë të madhë. Kalimi prej net metering, në kuptimin net billing, ka me rritë qatë 10-12 që ka mujtë me rritë dhe 15. Për komercial, prej 6-7 që është sëtë, besoj se këthimin investim komercial edhe shtëpja ko është 6-7 vjetë, ajo 10-12. Me kalu prej net metering në net billing, ajo automatikisht e rritë për një 3-4 vjetë po, këthimin. Mirë, po jo po është, tash është mirë. Nëse kthehet në net billing që shë e kam plot, shtetë të rajon. A keni me ndryshu? A keni me kalu? A s'keni me kalu, zëtë një ajvozi, se keni me ndryshu që ta? Falë a keni me ndryshu? Po, kemi fillu. Kemi fillu, besom, kemi fillu. Jënë pje kushtet me fillu, edhe pse ligje për bëret është mvaremi prej ti. Apo më kalëzën, qka është iniciativa? Cile është iniciativa që keni morë? Cile është kërkesa? Kemi fillu me ndryshu regullin për vetë konsum. Okay. Që mik përfshi, me rritë kapacitetin që ka qenë kërkese investitore që një kohë gjatë, jo 100 kW me kufizu tavonin, është si ide 400 kW. Por me bok, konsumatorët komercial, që janë biznese, subjekte juridike, me prodhu faktura, mujnë me prodhu faktura, e shesin atë energji. Ndërso këta shtëpjak, mu barazu me shku net metering për shkak se personi fizik momentalisht nuk barazohen këta vetë konsumatorët apo si? Vetëm barazohen, gjithë. Barazon... Nuk ka faktura me lëshu asnjëni. Mm-hmm. Po mendojmë me kaluën fazë më të avancueme, mm-hmm. që lypët me hartu një rregull kogja të ndihshëm, po. Por besoj që e kryjm. Edhe pse kogja jemi varur prej ligjit për bërejt, po mvarum, sepse i vetëmi ky ligj kam i precizu çka nënkupton prosumer. Edhe kam i vendos do kritere në mrena ligjit. Por ne po dojmë me fillu procesin, pastaj paralel me shku bashkë me ligjin, se njëta ekip është që po na harton edhe rregullën edhe është e angazhuar në ligjin. A mendon 2022 që e kryeni njëta ekip? Ligji për bërejt, isha Allah s'hasën vështirësi tjera, jeta është. Mirë. Për ty tre përdume të pytë, a është ma mira, ma kesë për konsumatorët? Që kjesë që ka mu bo? Që kjo regull, ne vë apërëntu prej... Një krejtve, që dy vjetë që po kryet. Edhe për njerëzë po, që në ato. A është njëti ekip që ta ka premtu? Po, janë njëti. Dhe në qeverit janë dru, ty ta ka premtu njëti ekip. Po mënej, qëre, ta është del një problem sigur kjo, që ta është del dikush të kena me bu edhe thash ta ketit me pritë qatë leqë. Qashtë, bërej. USAID i pjo thotë, vazhdo në krymë në pe pritë ligjën. Qashtë. Jem të punu. Po dhe po s'ka nevoj me lidhë me leqë. Qysh me këqyrë mi bo pun të ka dollë? Kjo me këqyrë mi bo, së ama ka dollë? Unë, jetë orët, këmë thonë, e bëjë si hajgare ka njerë, po unë po thëmë se trim, me 21 vjetë ja kom njësë me punu në këtë sektor. Po. Që 10 vjet i bona, 31 i kom bo, që thash, fjala mas shumëti që më shtonë në institucion shëtore, ma ka dole. Ma ka ta. So është bi pak me ma energji, kejta bojnë në alë. Mas 10 vjetëve, halo ma ka dole. Halo sa bojnë, po tash i namësu. Problemi është pak ma ndryshe. Është e vërtet që egzistën një regull që shpijave ju mundësën me hu dhe energji në rjetë. Problemi është, i kom thonë në zërejtë para 10 vjetëve, regull është këtë se nuk ka fizibilitet financiar. Ska kërkes për shpija, pëse po bënë një regull kër s'kosh kërkes. Ti njerë nëzit kërkesën. Kërkesën nëzit, tu i morë subvencionet bazike. Se keci edhe zëreja ka drejt që me hu dhe energji në rjetë. Edhe mu barazu kilovatorë. Me kilovatorë është subvencionim. Po subvencionim shumë i vogël që nuk e prej kostën investive. Sot i mi thonë një shpisë. Investom, me këthim të investimi 12 vjetë, do të me konë këgja eco-friendly dhe këgja njerës që i ki të hyra të mira për me bu një vendim tjilë. Për deri sa ku ishi ajo të malzi, po mundet me bo papare. Sa shpia i kinë qatë regullë? Gjysa është mundur se është shumë publik. Shumë pak, shumë pak. Ke persona fizike dhe juridikë. Shumë pak i kishpia. Mu i me shku me rovë. Ti ke burë regu. 50. Për mishin 20 ve është të folë për 50. 50 shpia. 50 shpia. Po s'ko kërkesë nuk pëjë. Po dim na pëse s'ko. Se s'ko politika incentive. Ta është të problemi që këta nuk ujnë me bo. Na nuk ju drejtohemi këtyre se tani këta na thonë skena. Jo, a mujna, dhe nëse jenë të e bolizhin për bërej e njëjt ekip. I njëjt ekip mundët me sugjeru incentiva. Mujnë me propozu. Bashk, nuk ka dalovën, ja? Të më thonë, bashk, jeni
Nik Ljubi që e thot mos me bo incentiva, du të jo, me prite nuk, me prite. Nuk thot që mos me bu, po çdo gjanë shkon si pas procedura. Vjet është hartu koncept dokumenti, që është e pashe procedura. Jo, që këtë ligjë që sa, po thot trimi që 2 vjet është. Ajo, skem tjetër, skem ambështetëse, po për ligjin po flasë. Skem është tjetër gjo. Skem ambështetëse, është një dokument legislacion dytësor që është përgjësia e zëresë. E kemi hartu këtë para 2 vjetë e gjysë 3 vjetë, edhe ka dhonë qashtu, ka dhonë rezultatet mira. Sëtë nëse vinë 100 aplikus, ne do t'i trajtojmë. Ndodhë mrena një avë dite, nuk ka pengesa. Por më si e rezultatet mira, që është një posë një aplikus. Që është tjetër është për ty, mi aftë, për bizneset. Jo, shumë pak është, për bizneset. Kena e salu 5 megawatt për 5 vjetë. Që është te për pak, do më dhënë edhe për ty o pak. Pas ka dhonë suksese, nëse krasën 500 me 0, o shumë, po nëse krahasën 500 me 20, është pak. Tash po kalojmë në temën që diskutuam të ankohëm, pse s'ka përkrahje për institucionet e tjera. Lehtësira doganore, kredirat buta për investitorë tillë, që janë jashtë pushtetit zëres. Po, Malizi e ka lezjermën, nuk e di sa gjenerator tillë i ka Malizi sot në Perë. Ndryshimi i edhe dyshoj që ka më shumë se zëre. Nuk ka pas. Edhe dyshoj që ka më shumë se zëre. Po dyshoj. Kisha pas qef me pas këtë statistikë sa mali zi gjenerator për vetë konsumi kanë dërti. Unë e konsideroj Kosovën lider në këtë proces. Macedonia mërëna 3 mujve i ka e thërgjë. Ti konsideron, po anat të shifrat nëse ko ka lider. Amat Macedonisë shifrat. Ami tjerë, qësh e ke konstatu të lider shqipin? Jo, po. Kishëm hullum tu. Ama qësh kjo orë të këndim që e lider? Unë se thashtë këtë 3 mile tregon janë. Po, the, jom lider. Jo, nëse po thuj jom lider. Bos, qëfar statistike e lider? Kusht ka thonë që e lider? Kemi marë informatën gjatë bisedave që ama, Shqipëria ama botë e skohisht. So megawatt i ka Macedonia në theporës? Vesh këtë vetë Macedoni, që të vetë pra aktivitit e një salumi 10 megawatt. 10.000 megawatt. 10.000 megawatt. Ja bojmë qërëvim vetit. Po atje regula o ndryshë, nuk është 5 reje. Atje flet direkt në furnizusit. Për 5 vjetë e kanë 5 megawatt. Në lumoj, 22-3 vjetë lutëm. Që regjistri ku ashtë me 31 gusht 2018 në kemi pranu aplikacionin e parë. Pse? Pse është vënu një vetë, Edin? Aplikibje, pse është vënu një vetë? Hajtë për kujtama, në ashtë të skemi qenë bërë, s'ka pas kërëm, s'ka pas shka është në pytje? Nja 6 mujë ketë si nuk alë shu pëlqime, heq? Nja 6 mujë s'keni pas që heq bërë? Po mirë bërë, kur fillon me azbatu një pytë, pjesë legislacionit duhet mu vetë disu gjithë mërë. Ka dole, se 6 mujë s'keni në shu? 2017 në prillë, sa e dijone, është miratu skema, ne i kemë pranu e... Se një vëllu 6 mujë, për ne aplikem? Po, është okon lami e re për neve, dhe na e kemë bo studimet, kemë bo do farë forma, dhe na e ka vyrë pregadit. Tash, sa vanot? Tash, mesatorën, 2021 e ki 7 ditë për leje. 7 ditë, hajë harri koftë. E Malisheves, pse pibë një problem? Malisheva, jo, nuk investojmë. Na investojmë për pun tona, une... Për pun t'juja? Jo, për t'juja? T'lutëm. Mirë, e the që ke dullë, që ka e herë, drathën gjuha. Jo, nuk kom drathën asë një herë. Drathën gjuha që të, për pun t'juja. Kur, heç. Jo, vëllojnë qëta. T'lutëm. Për pun tona të kecit, se po flasë namën të kecit, na kemi kapacitete. Po t'lutë, 20 sekunda, s'po t'lupi ma shumë. Ne kemi kapacitete. Problemi është të kapacitete transmitive. Për që ata po du edhe me folë, nështë edhe dikosin nga zyra. Jo me kostin, po shtyjë, një fabrikës ma lishemi asë gjithë problemi. Jo, nuk është punë e një fabrikës. Na nuk kemi kapacitete transmituse. Duhet me orë 110 kV që aty. Prej 2008-ës është në projekt zhvillimor. Mund me ma korrigju zyra e regulatorit. Edhe ministria është njëftune për këtë punë. Prej 2008-ës planës zhvillimor e janë. Prej 2008-ës nuk i kryhet 110 kV. Nuk është pun e kecit, është kosti, është rjeti transmitus 110 kV duhet të vijë në Malishev të formohet tra... A këni vola në kostin? Qëso e jenë këtë, s'por zotin, qëso e jenë këtë? Që 15 vitë përbonë. A për dhe rosti Malishev? Perfekt, shumë te për mire di. A për dhe na? Te për mire. A ta ka nina e herë, me shku me shku telefon? Shumë, shumë. Në kost me vetë, pëse s'pe bani? Kem bo... Aj, me kloz dikush Kosovë, që zhjithë. Vorët prej meje, se është projekt milionsh që vorët prej zyrës regulatorit edhe prej kosit. Absolutisht, keci, gjdo vite, veç po du me ta plëtsus. Në kuptimin e qasoj, sojna për kujdes për konsumator. Gjdo vite, kem bo linja të kecit, të punëve tona që jonë, i kemi furnizu ka 3-4 trafo vetëm për me rujtë atë balonësit. Jemi në prag të...
falimentimin, kuptimin e rjetit, që ashtë është t'ingarkun. Edhe kosti është para Kluda, falimentimin. Une, sinqerisht, po të tregoj, po të thëmë që ju kërkoj folje qytetarëve të Malisheve, sepse një farë forme, ata janë konsumator tonë, janë konsumator të furnizusit, të keskës në këtë rast, mirë po rjeti është joni. Problemi është të kosti, nuk është të na. A e keni bu lafë mëre? Po që shumë mëre jeta. I kam planet e veta, që po t'jone, nuk po du me folë. Ajde kosti dhe zëreja, qka është problemi me investimin 110 kW në Malishev? Për besu në jam jurist kilovolt. E kom dëgju si qështje që është diskutu, janë marë departamente tjera me këtë qështje. Problematikën... Se në s'kam bu? Ta shpindëgjëj fjallë të përfaqësusit kecit, nuk muj me konfirmu për momenti. Nuk muj me konfirmu. Mirë. Po du mi ju pyte edhe problemin me komuna, që na kanë raportu shumë qytetarë që po mënohen me, që jënë të interesum me qitë panele solare në biznese edhe në shpia, po... kanë problem me një pëlqim që duhet më lëshu komuna. A mundër e me naspiku për regullin që nevojitet prej komunës? Ndoshtë afrimi është ma përgjët, sepse është një dokument që është jashta kecit, do më nuk ka të bëj kur gjo me neve për këtë... Kemi një aplikacion, ashtu është, e vërtet është kjo. Ndër 5 kërkesa e ka, me mush këtë aplikacion me pru dëshmin nga kec për konsumin e energjis vjetore, 4 të ati kod gatshme. Vlerësimin për prodhim vjetor që ja bën kompania 3.000 desir logaritet ajo, pëlqimin për kyqen rrët që alëshën keci dhe ka me marrë një pëlqim prej komunës. Qëllimi ka qenë që shtëpia që nuk janë të legjitimume, nuk kanë leje ndërtimi, nuk kemi dashtë edhe nati legjitimume me lejimin e një ndërtimi t'ilë. Edhe për komuna mjaftën një pëlqim me lëshumë. Nuk i di qëfar vështërsi hasin ata në komunë me lëshumë një pëlqim. Vështërsi të shpijave pale. Nështë ta investitor din me tregu ma mirë pse. Që për shabull tash ka dollë dë rast, më kanë orë për kompanive, më kanë ponë debate, a këmë ndësh me përmenë, kompani që instalojnë, komune Ferizojt po kërkën leje mjedisore komunale, për projekt në këllë. Leje mjedisore... Në zbatu legislacionin, në rëbërë, që një thonë, me shkumim su, po. Po ka përre të vina mu i më zu, po është ligjet e tyre që zbatojnë në jetë. Mu një me shumë telefonin edhe me i thonë zyrtarve në komunë, më se kërkoni këtë, nëse ka ankes për biznes. Nuk e di, mësë kërkon në pjesë e legislacionit që zbatojnë komuna, ka me ditë na. Qëre, unë e menej që jetë qaj është mërë me konë zhidhjen, me posë vullnet, dikur du të me morë një iniciativë, në është ta pesë dhe rez, me i thirë njerë kejtë zyrtarët komunale dhe mi ju thonë që na shtoj këna menu, mos kërkoni sanet pa kuptim, se nuk ka leje mjedisore për projekt në kull, se është objekti ekzistues, vetëse ka leje në përdorim të dhe krejt. Tash problemi është që sa ndrohet në komuna drejtori. Megjithatë, duhet me pranu trim që është e qartë që në Kosovë, zyrtari komunal nuk e din çka është paneli solar me Deomas. Nuk e din çka duhet me lëshu, çka duhet me pas, çka jo. Sepse jënë menu zyrtar për sa e dihune për energji eficiencës që sa e kur nuk ka pas. Kur nuk ka pas asë i zyrtar. Tu e di që ta, zënja i vazi, qka i kushton zëres mi mledh prej tëna komunave me kërku zyrtarin që mlidhet, që mirët me qëto le dhe me thonë, po du mi ju trajnu që ka ka nevoj. Muj me marra si iniciative dhe pse nuk ka letë se 30-40 komuna sa e në mi mledh bashkë, por nuk... Ka dalë, ndoshtë të naj komunë jetë që i paske ndëgju të i mirë, po të na s'kemi hasë, nësi probleme shumë. Ka ardhë një palë prej komunës Prishtines, më ka thonë duna me ba një studim, ku më thonë një mi gatë shumë kur du shkojmë bashkë në komunën e Prishtines, ju të regojmë për këtë proces që farë është. Edhe s'ka ardhë mo, a e ka zgjidhë problemin, a nuk e ka zgjidhë. Po që ka probleme, trimi po ka zonë për probleme. Probleme tjetër kryesorë është që ka shumë shpia, pa leje, e donë me investu në solare. Ai rrymën nuk pja ndalën, këtë si përja qënë ati orën e rrymës, vetë pëse s'ka leje, nuk është qësë pja qënë orën e rrymës, pëse ti si zëre e, pëllen kecin me a qitë orën, por nuk pëllen me qitë panelin. Jo, nuk kemë qasin, nuk kemë monitorojmë këtë aktivitet kecit atë shumë. Ne e veqë kemi përdojrë një logikë shnosh për jetë, mos të lejojmë ndërtu panelit dikun ku s'ka leje ndërtimi, kur gjë tjetër. Se një fare kemi kuptu që përdoj me legjitimu, na mu i me heket kërkes. Po a boj mirë, a boj në keqë nuk e di. A boj mirë, a keqë nuk e di. Unë mërë që shumë rëndësi fokusi me konë, a jënë të mundu panelet mirë dhe është statikisht mirë projekti, se sa a ka objekti
lehtë. Dhe këto është shumë monitorua. Kuqe. Po s'den braja ashtu më nëmëtëru, a është tu instalu mirë paneli qëllorë, ku me ditë? A frem me reflektu, me po që qajas për funksionën, më ullë me ndru. Te edhe në Gjermania e ka ndru një 10 herë regullën e procedurës. E ka po në teren që po ka të lashe e ndrën, bile tash një për diskutimeve kryesore mes partnerve të koalicionit është, prej vitit tash në Gjermania mi tjeshtu edhe ma shumë procedura, se po dënë me pas ma shumë kapacitet instalu. Ti e din që me qëtë regull e egzistus, me qëtë procedura që nuk janë faj jote, se ti si zërreje i shpejt, po institucionet tjera ta pamundsojnë me zhvillu shumë prejnë. Mungesa planeve urbane, mungesa e planeve zhvillimore, nuk po ja mundson aty në legalizimin, vetë dini so ka stagnu procesi i legalizimit shtëpive. Tu e po çto? Kemi ndëgju se s'është fuqi. Po mirë, dhe legalizimi i shtëpive në Kosovë është nuk është u kry. Pra, nëse nuk është u kry, pse mos me heq sa tregull? Muj me heq, po e kemi konsideru ma mirë me majten për momentit se sa me heqen. Se pas taj dikosh nesër ka me në akuzu pse e lejoni jo, pse se keni vendos këtë kërkes, këto pa me leju, mu vendos panelet, që, po jo akuzoj, pa autoritetin e komunës. Po jo akuzoj që peleni me qitë orën e kecit, një shpije pa le, pse për qëtë kecit? A për gjithësie të tyre është me legislacion të tregullu. Po ti mund shmi anon, e regulon, i thu, pse për qëtë orë? Është një dalimi vogël se na nuk e këshyrum në atë kuptimin statik që është thatrimi, se aty është rreziku i jetës njerëzve, me siguri, për, në qatë kuptim e kanë fut këta. Po supozoj, na e kemi kuptimin teknik të energjisë që neve na i treson njësori, kablët i të njësori, që nuk në qato e inspektoj me morën përgjithësi na, në kuptimin e sigurisë së në qytetarë. Mirë, po du, da orësim pak me pytë, sepse ndigjova që USAID-i është tu i trajnu komunat për me ditë ma shumë. Jo që po besoj që diçka ka me përfundu me DOMS që kanë me ditë komunat, po kalëzëm, a është të bodi qka projekti jatë për me informu komunat që mos me nëndodhë kjo që jetë ndodhë që tashtë që për lupin lehen midisore një aplikusi për me qitë fësolare, kur s'ka nevoj lehen midisore? Është një grupë punus tjetër i cili mirët me me këtë punë, së dhe kanë një ta takim në hotelin si Emerald për me diskutua dhe për me takim me komuna, a takim veç me Prishtina Liqiri në zyre? Apo edhe me tjerë? Me komunave. Me kënd komunave, qëfar zyre? Me përpacuc të komunave. Okej. Okay. Krejt Kosovës, a? Po. Edhe lidur me qka është që a i takim? Me pëlqimet, në kodër cila i lëshojnë si komunat. Mirë, po s'jom kjes e ati aktiviteti dhe për këtë arsye s'moj që me tje ma shumë detoje. Mirë, po du më këthy për fund mi u marë dhe një përgjigje lidur me ankondet, sepse zonja qëra përkroja energji silore për mes tarifave nëzisë se më fund është menu gjithmonë me u bo për mes ankondeve. Kur pritet me u hop ankondet, qka është të u bo në qatë drejtim? Ne jemi tuk e punu paralelisht dhe më thonë në identifikimin e skemës së re konkurruese për burimet e ripërtrishme, më thonë shpalljen e ankondeve, me legislacionin ekzistues, kështu që grupi punus është i themelum, me ndimin e USAID-së projektit e Tratekut, kemi hartu një rekomandim, dhe do ta dorëzojmë te ministria dhe në bazë të asaj pastaj edhe do të shpallet. Është e para pa me këtë vetë mu shpalla në kondi i parë. Trem, që sa e të pritë për që të në kantë? Një atë pritë shumati, po përbesoj që këtë vetë ka medalë, se është u marë intenzivisht edhe ministria, po shpresoj që këtë vetë ka medalë. Anë kantë ka me qenë si pilat projekt me pa që është po funksionat si s'ke. Zëraje është pjesë komisionit e cili ka me... Ju këni qenë pjesë rezistencës. Jo. S'ke një doshtë anë kantë, se këni doshtë. Poren anash, po ko këtë bo pjesë anë kantë. Tash kjo është qështë jemi vetë, ishala ka suksese dhe ishala ja rinë coqet, nëse s'kemi mujtë me instrument i cili është maj sukses që mi konsideru tarifa në zitëse. Ka po sukses në krejt rajonë në shtetit tjera, te nas pas kanë po sukses, apo? Po. Apo? Fiding tarifa s'ka pos sukses. Shke jo, ka pos, jashtë ka pos. Ankondi ka pos. Jo. Ankondi ka fillu ta zhvon, mos batu. Në për rajon, jo, ka fillu më ti në rajon. Në shtetit tjera po tëmë, vështi e vënu. Që ti si zërë e... Në rajon s'kem kërkon, Macedon kam fillu, por ka dështu, nuk e orë lërshmi. Shqipri ka pos sukses. Po, ku ka pos sukses, asë Shqipri s'ka sukses. Ankondi të këqyrum. Të këqyrum i shola. Që ta këqyrim, dikon tjetër, sektorin privat.
që është mojtë në 2019. E so, prej atjerë është një mojtë, so në ta shenë dy tjera, jënë i pare vese shumë shpejt po pritit me fillu ndërtimin, ka dalin që me më rekord dikun 25 euro për megavator. Nuk besoj 24 që, euro. 24 pik diçka, po. Nuk besoj që kome dështu në Kosovë. Nuk besoj. Po si vendose kriterës, unë i kom po rekomandimin. Mërë që sopi presim ato kriterë, ju keni pas mi vendos mati. Ju kanë rekomandu me u, me USA, me krejt me vendos kriterë. Jo, tenderi, jo të lutem, tenderi nuk ka qenë përgjësia regulatorit. Jo të lutem, jeta. Këte kemi debatu, kemi fillu me e bergjën qysh një anorë. Ne, përgatitin e tenderin mi. Angazhoni ekspert, kush për e nëllë përgatit? Besoj, kemi me qenë pjesës ojna. Besoj, ne kemi me qenë pjesës ojna. Por është jo logike me tenderi njëzë agjensie përmvarën, dhe pastaj gjitha lehet milshu institucionet tjera. Kjo ka qenë problemi kryesori. Sepse në kalimën kemi pas të probleme me... Kryesori që keni dasht me dhonë subvencione oligarkëve të Kosovës ka qenë problemi. Me fitu pare, e dimna. Mirë. Keni rezistu, është e qarqë, keni rezistu një kod gjatë. Sa është synimi me u prodhu energjia solare prej qëtune prej këti janë kondi? Sa synohet që aty solare? Është duke u flit për një kapacitet prej 100 megawattve, si totalot jesht, në kohë ndipar, po kjo është rekomandimi grupit, pastaj ajo shkon qeveri, qeveria vendos a do tjetë 150. Okej, kur të bën qeveria, a jeni ju të gasë për në kohë ndipar? Pjesë e komisionit, në bashkë me ta kemi me shpalë të nderin edhe kemi me menaxhin. Kostin, zëveja, jënë vendos 3 lote, loti i parë ka me shku deri 15 megawatt, gjeneratorët vegjel, kanë mundo 5 gjeneratorë ka 3 megawatt, e kanë qmimin në qmimin referent që është i vendosur. Kush ka me menaxhu që të ndër? Bashkë me ministrin, bashkë me ministrin, edhe kosti operatorit të regut. Kosti, ministria edhe zëreja. Oke, ju jeni, po na po dojmë e ditë sa ka me qenë transparent. Shumë transparent, bazë kriterjeve, kanë me qenë njëftu. A kena mi pos në emnat e kompanive, publike me qenë? Komplet, po besoj ka me qenë të nderi publik ka me qenë. Do tjetë... Ndërkomtarë. Sikur, sepse ekspertat që janë të angazhum janë ekspertat që kanë punu në Maqedoninë e Veriut. Në të nderi cilat po flite që kanë qenë sukseshme. Edhe nëse ata thonë që mësi qitni, publik mësi bëni se janë të dhona private? Nuk kanë që ka me thonë, se të emrin e kompanisë qëtë shumën që ka të nderu dhut me qica e dhut me qenë të nderi publik, mu pasa ka ofertu. Dosja nuk është ende e hartume, po është thjesht si do tjetë një tender që ka do të përmbaj. Edhe një një pytave që a keni caktu, sa megawatt do t'jipën në këto lote? 100 është totali. Pasta jënë të ndame disa pjesë matë vogla, përshka këse dojmë i nëzite dhe investitorët lokal, jo vetëm investitorët të jashtë, më njërë që me pas mundësi me ofertu gjithë me pasa ma shumë. Do me tësë, ka me qenë një tender për me pru vesh një kompani të madhe, për edhe projektit vogla? Jo, ka me pas me nga 100 shqit ndarje. Qafrimi në deri 15 megawatt janë 5 aplikus. Okej, 15 megawatt, 5 aplikus. Loti dyti ka 35 megawatt, pritët vetëm një investitorë. Ka me qenë 35 megawatt. Dhe i treti lot është 50 megawatt, ka më prit vetëm një investitor. Do me thonë, 85 megawatt kanë mjë ndohë 2 investitorve. 15 megawatt me ndohët mjë ndohë 5 investitorve. Ka da vishë diqka, kur po thu pritet vesh me editun, pritet vesh një aplikus, apo ju keni me zgjedhë një? Me fitunja. Me fitunja. Një qënë mujnë me apliku, po njeni një qënë mujnë majullë të fitan. Mirë, trem, sektor privat që është po duke që këndohemi 15 megawatt 35. Skema shumë e mirë, se i përfshin krejtë, më thonë, edhe se është rëziku të tenderat të mdhaj me orë kompani indiane, kineze, qëllat është pak problem. Ka scenario ka qenë për të sopër sërim. Fjallë për duke të shumë mirë. E kanë zgjellë këtë scenario. Po më duke që është këgja... Po 5 rekomandime, na kemi mendu me qitë gjithë në qenë. Që këmaj për 700 është. Bashkë si grupë. Ju thatë këtë vetë, ta shune për duke, për Ministrisë Ekonomisë, me këllëzu, kur është aja këtë vetë që pritet me dojtë këjo anë kanë? Mrena vitit, du me thonë, sa ma shpej që të mund të përgaditim dokumentacion. Mrena vitit është edhe gushti, edhe tetori, edhe vëtori. Gushti, shtatori, tetori, nëntori, djetori. Prej gushti të tutje. Sa ma shpej që të përgaditim. Me që të rekomandim nëndori është prit më shpal të ndiri. Ha, nëndori. Nëntori, po, atë në rekomandim është. Në rekomandim është nëntori. Mirë, po duhet me kuptu që jënë do procedura. Do procedura aty që i halosin. Ndryshime. Do me thonë... Procedura për shpallin, ranimin, lërësimin. Disa ndryshime të legislacionit sekundarë. O, se sa ngojnë për procedura. Po përbes.
O, përbes, a di që so na ju pysim, pëse s'pi bëni procedurat, ju zëreja? Ne jo na kemi, ne procedurat... Zëni ajvozi, faqë i bëtëm. Ti me më thonë mu procedurat. Derin dhe torë 2020, perfekt kemi shku. Si kemi kry? Bërë presion nalë e feeding tarifën e nalë, umbre, që e nalë. Majë dhe ta shtë të këshurëm rezultatët. Ja ke dhonë një investitori katër subjekt juridik ne kemi këshurë. Ju ta ka nolë gjykota, ti përdu së kërë, ta ka nolë gjykota domin që i ki buë korruptiv. Ta ka nolë gjykota. Nuk ka korruptiv. Super. Jo, valla. Qysh nuk ka gjykota ka thonë që është korruptiv. Jo, bre, jo, jo. Komisioni për monopol i parlamentit ka thonë që korruptiv. E ki lanë investitorin, mu më shef me regjistru në Malt, mos mi a kalzu emnin e vërtet këtu, njëtit njeri ja ki ndo... Ja ki ndohet gjysën e kilovatëve po thu sukses. Jo, është që prokuroris le turnojnë, le gjejnë diçka, mirë po ne. Ama ti sot, me thonë, që ka qenë e sukseshme nëse ki dosh një njeri në Kosovë me pasunu, veç një njeri me 5 kompanive, ja ki ndohet po thu suksesa? 10 le t'aplikon, ne s'kem kufizime. 10. Jo, ai s'ka buzu. Kush ka mundësi, kush ka kapital me investu. Ka qenë regula, ne investitori njejtë s'munët një marë 5 tendera. Jo, e ka mon investitori njëjt me 5 kompani. Subjekt juridik, ti e themeloj si tri, 5 subjekte juridike, me 5 të le të aplikojnë. Ne nuk shkoj me këshur kush a themelur në pronar, jo përbesjo. Se regula është si zbënë njëjti. Ne e kemë kelë Kosovë, jo, është 3 projekte i konë, 105 MW. E pse u që parlamenti me thonë zbënë qa? Dhe u ka kreju i korupcionit, Kosovë. 105 MW janë. 105. Këtu janë 20 solare. Gjithë kjo fushatë të bo për 20 MW. 105 i konë një subjekt juridik. Ka të deviju pak mohabeti, për shnësh. Qa u bo, pse parlamenti u që kunder? Pse gjukata u që kunder? Po, ngritën që shto jeta, pas taj fillun me ndu që ka pëndollë, por janë heshtë krejtë. Krejtë janë heshtë, përbes po. Edhe në gjukata kemi qenë presëm prej gjukatës themelore me nëzirë vendimi për 20 MW. So shudi që e refuzan padine, so shudi, s'po para gjukaj. Po, nëse ka dyshimet korupcionit, janë institucionet tjera, policit kemi pas komunikimi, ju kemi dhënë gjitha dhënat e mundshme. S'ka deri sot kur gjatë. U bëjë madhe dhe u heshtë. Gjitha ato komisione etimore, parlamentore, gjitha e prokurori, përbesko. U herë sepse unalë skema, nuk vazhdoj skema. O, apliku, jo. Ba dhe për projekte tjera, njëjtë atërgjim, ka qenë edhe për hidrocentralin, në gjajshë. A unalë skema për hidrocentralin, apo vazhdojnë? Jo, i kemi nalën, feeding tarifën, aplikimin e feeding tarifën, procesi autorizimit vazhdojnë i njëti. Kush dënë me ndërtu në Kosovë, gjenerator duhet me një nështru regullit për autorizimit. Po qaj feeding tarifë kanë ordhë? Veç nëzitja jo, mo. Po nëzitja ka qenë triku pse kanë ordhë, ata s'kanë ordhë për me bo mirë Kosovës, ata kanë ordhë për nëzitje. Te kuptojmë sa të shmimi energi sa është bursë. Edhe kuptojmë a kemi përfitua, s'kemi përfitua. Sot nuk muj mu bazun këto, se sot do kriz, nuk ofer mu bazun qëto. Ka që kemi kohë për debatin e sotëm? Ne do të vazhdojmë me kërku incentiva për ndërtim të kapaciteteve të energjisë të pasër, sepse menojmë që shikjo maron qytetarë ma të shnetëshëm. Maron njerës, lejon njerës, të cilët i kanë mushknit ma të pasët. A pse po miremi me qëta? Sepse në Kosovë, jetë gjatësia e një qytetarit Kosovës është 10 vjetë ma e ullët se jetë gjatësia e një qytetari evropian. Një prej dameve kryesore shëndetit tonë është ajri cilin e thithim. Ajri kryen nivel të nalt, sidomos nivel të nalt kancerit në populatë, nivelli i kancerit në rafshin e Kosovës është dyfish ma i madhë se nivelli i kancerit në rafshin e Dugagjinit. Njëti qytetarë brenda një shteti dalën nivelli i kancerit, kryesisht kjo është arsyeja e kësaj, prej shumë faktorëve ndryshëm, arsyeja e këti dyfishimi mes rafshit Kosovës e Dugagjinit është ajri ndotur që vjen prej termocentraleve. Për këtë është më rëndësi me avancu për para, gjenerimet e energjisë rripërtritshme në Kosovë. Vazhdojmë me shkruaj për këtë deri në emisionin e radhës. Mirëmbëjtje.